se alternativa si subjekt politik nga fillimi i saj me emrin e ri, por duke qenë vazhdimësi e ideologjisë deri tash në mbledhjen e fundit kryesisë në kuvendin qendror ka ardhur te një konstatim se zgjedhjet presidenciale janë shumë të rëndësishme jo vetëm për shqiptarët, por çdo shqiptar i vendit. Këto zgjedhje presidenciale do të na dojnë një herë për gjithmonë nga binomi Vomërokodi që ka qenë deri sot. Këto zgjedhje një herë për gjithmonë do të na ndajnë nga çdo e keqe që kemi pasur dhe pësuar edhe ne si shqiptar, por edhe shqiptar tjerë. Këto zgjedhje kanë qenë pjesë analizës serioze në kryesinë tonë dhe kemi ardhur te një konstatim rezultat i përbashkët që të konstatojmë, të vlerësojmë që për momentin asnjë kandidat shqiptar nuk mund të kalojë rrethën e dytë. Duhet të jemi shumë objektiv. Duhet të shohim gjëra ashtu siç shihen me aspektin e objektivitetit. Jo gjëra siç dëshirojmë të shohim ne me aspektin e folklorizmit patriotik tradicion. Për të kaluar rrethën e dytë, cili do kandidat duhet të ketë minimum 250.000 vota. Sa i periudhë të veprimit tonë, keni qenë dëshmitase, keni qenë të sulmuar nga të dita anë, shpifjet dhe akuzat u alim të cilën, dhe se ne dhe të flasim vetëm të drejtën dhe që të punëm ashtu se si që me thate një ideologia jo, ajo është që t'i alim të drejta tonë të bëllavata dhe t'i realizujmë ëndja tonë shëkullare. Nëse ata që shpif mundet të sulmën, u alim atë, dhe të bëjnë ato punën e tyre nga së ardhim. Dhe sa ne, vazhdojmë punën të atë. Ta është ndodhemi në një situatë kritikisht të rejtë, ku dhe neve si vetë, në janë hapë në mundësi të reja. Që e kryesore për ne si subjekt në kyshe në qeveri, ishte që e indimojmë subjektit kryesore qeveritat, me kapacitetet tona njerëzore, të agrisim nivellime të përpërsimit në ekzekutit, për të përshu, indimojmë që të atëm rrugën dhe të antasimit me NATO dhe në Unionin Europian. Ajo të dëshmojtë se më realizuar. Republika e Makedonisë së Veriut është në trakt të antasimit me NATO, jemi në trakt të marjës sigurimit të datës për fillim të negociatët dhe të antasimit tonë e Unionin Europian, gjithë që garantohet për të gjithë ne një jetë më të mirë. Duhet të ndalit hobi i zbrazis vatrave tona, është një dukurin të vetësit të gëtime dhe besur se në antasimin në NATO dhe në Unionin Europian do të ndale obi i shprazis qytetëve dhe fshatëve tonë. Kur them më shumë se zgjedhje parlamentare, e kam parasysh faktin se duhet përfundimisht të mposhtim edhe kështjellën e fundit që udhëhiqet nga një person që është mburoj e ish regjimit të Nikola Gruevski. Ai është Gjorgj Ivanov, e dinë se sa dëme i ka sjellë shoqërisë tonë, ai person, dhe natyrisht përgjegjësi për këtë, duam ta themi kaptas, ka dhe një pjesë subjekteve politike shqiptare që kanë qenë atko në pushtet.